kujtë e a merte mëndje që një dit do e shikonim kështu qytetin ton. E po ja që erdi në një armik të panjohur, i cili sillet rreth nesh. Edhe nëse ne nuk bëjmë kujdes, ai godet dhe godet aty ku nga dhëmt më shumë, të prindrit, fëmijët, shokët, miqt, njerëzit tonë të zemrës. Kujdesuni njerëz, kujdesuni për veten dhe familjen. Sot trimi rrinë në shtëpi.